jo vetëm në Kosovë, por gjithandej. Sa ka ndryshuar kërkesa ndoshta e të bënit muzikë, le të themi, në për klabe ose neja, ku ti merë pjesë? A e shek këtë loj rëmje që po e thot Nura? Qëre, jeta e natës ka evolu, jëndo gjona pozitive dhe jo negative. Ka vende ma shumë që bojnë evente, edhe kërkesa u rrit, po nuk përdi kualiteti u rrit. Okay. Edhe që të nështë është një problem që se zakonisht kur të rritët kërkesa dhëtë në rritët kualiteti. Pa. Të na përndryshe kualiteti ndoshta ka robë, në shërbime ndoshta janë pak ma të... Si me thonë, pa protokoll. Ape kuptan, okay. Që aty nështë ta mund më kom pak probleme. Për ndryshe, klabe ka ma shumë se që ka pasë për para. Për para ka pasë ma shumë klabe, po njerës të ndoshta kanë festu ma shumë, jënë kohën pak ma... ndecodit, po ndikomi pak shumë për rjetër sociale. Ka shumë njerë që dalin klabe dhe rrinë telefon, apë kuptan. Klab dhët me dalë me dëgju muzike dhe me kalu mirë qatë natë, edhe jo më këshyra, apë din. Që ajo është pak nështa edhe problemi. Për okay. ndryshe, me evolim, diskutum në edhe maherët për asë me inë emision që adin shumë klabe në përbot janë të mbyllë dhe është një trend botëror. Po, për ndryshe, Prishtina njëhet për jetë natës, edhe gjithmonë ka pas organizimet mira. Falë kjo organizatorve dhe djemëve Prishtinës që kam bo organizime. Edhe kush gjithë që ka ardhi hujë, unë e kom pas mësafer për Europës dhe gjithmonë i ka pëlqy jeta natës në Prishtinë. Okay. Unë e që dhëtë më punu pak ma shumë edhe më përkra pak edhe nga qeveria, nga ministria, që me promovu jetën e natës edhe Prishtina me pas pak ma shumë përkrahje në aspektin më stimulu që vizitorët që vinë gjatë verës, se kjo është një zinxhir pastaj, të kuptonë se boca e promovim atëherë përfitojnë edhe hoteleria, përfitojnë restorantët, a bëden është një zinxhir që unë mendoj ja vlen më përkrah edhe nga qeveria. Mendoj që ajo pak mungon. Kjo pastaj vjen që pronarët e klubeve mund më lodh, edhe ndikon tani që më punë edhe kualiteti më i dobët. Okej. Okay. Po du me galu të vetoni, me qënë se në thoj, za kështu e Ari e tha që janë pak pa protokoll. A kam protokoll si pas vetonit, me qënë se je në këtë fush shumë vitë.